Qohu o enver, thot edhe një herë, do të qohet, po jo tani, ditën e gjykimit, atë ditë kur gjithë do të rinjallën, të gjithë do të dalin para të Madhit Zot. Lumë për atë njeri i cili ka adhuru Allahun e lartësuar, lumë për atë njeri që ka bo mirë në këtë dynja, ka përgjet mirë ditën e gjykimit. Mirë për atë njeri i cili ka qenë zullumqar, mirë për atë i cili ka bo pa drejtësi në këtë dynja, mirë për atë që ka kundërshtu të Madhin Zot, mirë për atë që është mundu me ndalu adhurimin e Zotit gjithësisë. Për të atë ditë ka dënim të madh, Allahu na rujt. Zoti i gjithësisë na tregon në Kur'an, fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Ditën e gjykimit, një grup është për xhenet, pra ata që kanë adhuruar Allahun e lartësuar, ata që kanë besu dhe kanë pasu profetin alayhis salam, ata që kanë bëu vepra të mira, ata i pret xheneti. Ndërsa një grup, ata pra që kanë mohu Zotin, ata që s'kan dash me ditë për Zot, ata që kanë qenë kundërshtar të Allahut, kundërshtar të profetit alayhis salam, kundërshtar të librit të Allahut lartësuar, ata i pret dënimi kopshëm botën tjetër, zjarri i xhehenemit. Allahu na ruajt prej tij. Amin.